Është përjetuar në mënyra të ndryshme vizita e sotme e kryeministrit Majko në qytetin Studenti, përfaqësues të Unionit Studentor, të cilët pas grevës së urisë kishin arritur një marrëveshje me kërkesa të përcaktuara me qeverinë Majko, nuk janë ftuar sot në takimet e kryeministrit. Po, nëse do vazhdohet me një ritëm më të përshpejtuar dhe do ketë një partneritet midis përfaqësive studentore dhe organeve që kanë ndërvartësi me studentët, them se ndoshta do të ndryshojë diçka më mirë. Por nuk është realizuar ato kërkesa që bëtë ju pas grevës së urisë? Po, këtu në qytetin Studenti, për shembull, ishte problemi që u dha dhe nga vendimi kryesisë, ishte problemi i ujit, që nuk është realizuar. Është dhe problemi i 21-shit, që nuk është realizuar, atje ata kanë paguar 100.000 lekë, gjë që është në kundërshtim me ligjin. Është problemi i kamzës, si pas gjithur, është dhe problemi i qendrave tjera studentore. Është dhe ky problemi i shqetësuesi kioskave, i prishjes së tyre, edhe raporti që do kenë tashmë me studentat. Edhe kushtet e mensave që nuk kanë përmirësuar akoma. Atë në atë nivel sa të kënaqin kërkesat e studentave. Ne kemi pritur të vijë kryeminist. Kemi pritur dhe presim prap të vijë, por gjëja do t'i bëjmë zyrtare. Po erdhi sot. Po erdhi për tjetër kënd. Jo për ne. Për gjendjen e për godina, studentët dhe punëtorët e këtij qyteti kanë opinione të ndryshme. Un kam marrë nga mirëdita jam. Me thënë drejtën jam për kryetar e këshillit ministra, jam shumë simpatizane, jam punëtor, ai ka punu jashtëzonisht mirë për sa i thonë për Shqipërinë. Munu si punëtore e këtij qyteti Studentit, me thënë të drejtën, rroga është një fije vogël. Megjithatë, me këto kushte ne s'kemi ç'të bëjmë, por rroga është një fije vogël. Me 60.000 lekë është shumë e pakt. Se dhe studenti merr 60.000 lekë që është tek pull, kurse unë që ushqej 5.000, rroga është shumë e vogël. Banorët e shtëpive të ngritura në ambientet e qytetit Studenti kanë dashur të qajnë hallin e mosprishjes së shtëpive të tyre me deputetin e kësaj zone Spartak Poçi. Deputetit Poçi duhet të kërkojmë të paktën takimin dhe mendimin që kanë banorët e lagjes. Ne në rrugë do na nxjerrin? Të na japi rrugë, nuk e dim. Jemi në udhkryq. Unë këtë mendoj për vete.